Librarit e qytetit janë pasuruar kohët e fundit me tituj të rinj librash kryesisht nga letërsia e huaj. Novela ëndër e Arthur Schnitzler, shkrimtar, dramaturg dhe mjek austriak me origjinë hebraike, përshtatur në Shqip nga Afrim Koçi dhe botuar në mars të këtij viti. Ëndra dhe realiteti përshtjellues në këtë telenovel enigmatike e përqendruar në misterit e erosit dhe të kërkimit të kënaqësisë së kuluar. Është kjo historia nga e cila është frymëzuar Stanley Kubrick për filmin e tij të bujshëm Eyes Wide Shut. Romani me syt ulur i shkrimtarit maroken Tahar Ben Jelloun, që vlerësohet si ndërshkrimtarët më të rëndësishëm bashkohor frankofon, kalorës i Legjionit të Nderit të Francës prej vitit 2008. Ndër vite ka shkruar shumë romane, vëllime me tregime, ese dhe poezi, ku një pjesë e veprave të tij janë vlerësuar me çmime letrare të ndryshme, si dhe përkthyer në 43 gjuhë të ndryshme të botës. Një tjetër botim i ri në libraritë e qytetit është dhe Shtegu i Parfumeve, i Kristina Kabonit. Është ky një libër i veçantë që flet për aromat, emocionet dhe sensualitetin të sjella me shumë hijeshi dhe magji në këtë roman. Siç shpreh dhe vet autorja, ky libër është fryt i fantazisë dhe i lirisë së rrëfimit.